Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e radhës nga mësimi në Shqip. Sot do të kemi një temë të re ku do të flasim mbi data types ose ndryshe tipet e të dhanave në Postgres. Le të vazhdojmë dhe të shikojmë kategoritë kryesore të tipeve të dhanave në Postgres. Kategoria e parë janë të dhanat numerike. Të dhanat numerike përfshin të dhana siç janë numrat e plot, po ashtu numrat me presje. Kategoria e dytë janë të dhanat monetare dhe nga vetë emri shërbejnë për ruajtjen e vlerave të ndryshme monetare. Kategoria e radhës janë të dhanat tekst ose me karaktere, pra kemi tipe të dhanash që ne na lejojnë të ruajmë tekst ose kemi tipe të dhanash që na lejojnë të ruajmë një ose më shumë karaktere. Kategoria e radhës janë të dhanat në formë binary. Këto tipe të dhanash na lejojnë që të ruajmë të dhana në formë binary, siç mund të jenë foto ose video e tjerë. Kategoria e radhës është të dhanat e kohës, pra na lejojnë që të ruajmë të dhana të ndryshme në lidhje me kohën, si një datë të caktuar e tjerë e tjerë. Kemi të dhanat booleane, të cilat ruajnë true ose false, pra e vërtet ose i gabuar. Kemi të dhanat gjeometrike, të cilat nuk do i mbulojmë në këtë tutorial. Kemi të dhanat për ruajtjen e adresave të internetit, pra IP addresses. Nëse dëshirojmë të kryejmë veprime të ndryshme mbi këto IP addresses të cilat janë të ruajtur në databazë, ne mund ta bëjmë duke përdorur funksionalitetet e gatshme që vijnë me bazën e të dhanave. Kemi të dhanat e tipit UUID që shërbejnë për krijimin e identifikuesve unik, të cilët përdoren kryesisht në primary key. Do i shikojmë raste konkrete se çfarë janë. Kemi të dhanat XML ose XML, një ndër formatet e preferuara të dhanave të cilat përdoren nga sisteme të ndryshme janë pikërisht të dhanat XML dhe baza e të dhanave Postgres na jep funksionalitete për të ruajtur këto të dhana direkt në databazë, madje edhe për të kryer veprime me to. Kategoria e fundit janë të dhanat në formë vargjesh. Kjo do të thotë që në një qelizë vetme ne mund të ruajmë një varg me vlera, për shembull një varg me numra 1, 2, 3, 4 dhe kështu me radhë. Ka dhe kategori të tjera për të cilat nuk do jenë pjesë e këtij kursit sepse hyn tek të dhanat e avancuara. Le të shikojmë të dhanat numerike sepse këto janë të dhanat, le të themi, dhe më të përdorshmet dhe të cilat ne i kemi përdorur në tutorialet e shkuara. Të dhanat numerike sërish ndahen në tipe të ndryshme, sipas mallësisë dhe precizionit që ato kanë. Për shembull, sipas mallësisë kemi të dhanat integer që ndahen në small int, integer, big int, pra numrat të plot të vegjël, numrat të plot dhe numrat të plot shumë të mëdhenj. Tek kolona e dytë kemi numrin e bajtëve që një qelizë ose një vlerë e caktuar kërkon në memorie. Tek kolona e fundit kemi intervalet e vlerave që ne mund të insertojmë në tabelë. Për shembull, tek small int, siç mund ta shikoni, intervali është i vogël dhe përdoret kryesisht kur ne jemi të sigurt që të dhanat nuk do të rriten shumë. Tek integer intervali është më i madh, ndërsa tek big integer kuptohet që intervali është shumë më i madh, por zë me shumë memorie. Gjithmonë kur përdorim të dhanat e tipit integer, fillimisht para se të përdorim ndonjëre nga këto tipe të dhanash, mendojmë se sa të mëdha këto vlera mund të rriten në të ardhmen. Nëse se ju parashikoni që këto vlerat e numrave të plot do të rriten shumë, mund të përdorni big integer, ndryshe integer, ose nëse jeni të sigurt që këto të dhana nuk rriten shumë, përdorni small integer. Kemi të dhanat e tipit decimal, të cilat janë të dhana me presje dhe numri bajtëve në memorie ndryshon ose varion në varësi të kushteve të ndryshme, për shembull të mallësisë së numrit, të precizionit të numrit e tjerë e tjerë. Të dhanat decimal dhe numerik në fakt janë alternative njëra tjetrës, pra mund të themi që i referohen të njëjtës gjë. Kemi pas të dhanat real, që janë 4 bytes dhe janë të sakta deri në 6 shifra pas presjes. Kemi double precision që përmbajnë 8 bytes dhe janë të sakta deri në 15 shifra pas presjes. Kemi në fund një kategori të veçantë që quhen small serial, serial dhe big serial. Po ta shikoni këto tre tipe të dhënash janë
të ngjashme me small int, integer, big integer. Dhe në fakt do të shikojmë në tutorialin e radhës që një small serial është një small int që ka një veçanti. Një serial është një integer që ka një veçanti dhe big serial është një big int që ka një veçanti. Le të kalojmë tani në disa shembuj konkret se si ne mund t'i përdorim këto të dhëna. Për këtë kam skriptin e ndërtuar, i cili na lejon që të krijojmë një tabelë, pra të quajtur people, ka një ID e tipit integer, që është primary key dhe ka një kolon tjetër të quajtur name varchar. Në qoftë se ekzekutoni do krijohet tabela dhe mund të insertojmë një vlerë të çfarëdoshme në këtë tabelë. Në qoftë se ju tashme e ndryshoni vlerën 1 dhe vendosni një numër shumë të madh, tentoni ta ekzekutoni, do shikoni që kemi një error që thot integer out of range, pra do të thot që vlera maksimale e numrave integer është kaluar. Kur thëm vlera maksimale, flas gjithmonë në vlera absolute, mund të jetë dhe negative, pra mund të jetë kahu pozitiv ose kahu negativ. Këtë gjë mund ta vereni dhe po të shkojmë tek tabela, do shikoni që vlerat integer kanë një vlerë maksimale që duket shumë e vogël se sa vlera e dhënë në skriptin ton. Për të korrigjuar këtë problem, ju normalisht mund të përdorni big int, pra le ta bëjmë drop këtë table, ta krijojmë sërish dhe nëse ekzekutoni këtë skript, tashmë do shikoni që vlera insertohet me sukses. Le të bëjmë dhe një select për ta vërtetuar një gjë të tillë, pra vlera ndodhet në database. Kjo është e mundur sepse vlerat big integer ka një interval shumë të madh se sa vlerat integer, pra që mund të vërehet dhe nga tabela. Le të shikojmë tani përdorimin e të dhënave të tipit decimal. Nëse dëshirojmë të shtojmë peshën e një personit, ne mund të krijojmë një kolon të re, për shembull që quhet weight ose ndryshe pesha në gjuhën e shqipe, dhe mund të përcaktojmë këtë kolon si decimal. Le ta bëjmë drop këtë table, ta krijojmë dhe një herë dhe tashmë shtojmë peshën e personit, le të themi 67.23. Për thjeshtësi të ndryshojmë dhe ID-n, insertojmë këtë vlerë, po të selektoni tani nga tabela, do shikoni që kolona e fundit ka vlerë decimale ose numër me presje. Mirë, po në jetën aktuale nuk ka kuptim që pesha të jetë një numër shumë i madh. Për shembull, s'ka kuptim të themi që një person peshon 500 kg. Dhe si rezultat ne mund të vendosim një kusht që të dhënat decimale për këtë kolon të kenë një limit në rrumbullakosje. Dhe si e bëjmë një gjë të tillë? Mund të hapim dhe mbyllim klap dhe tek decimal mund të përcaktojmë dy argumenta. Argumenti i parë tregon numrin e shifrave që ky numër mund të ketë. Le ta sqarojmë një shembull konkret. Le të themi që kemi numrin 67.23. Numri i shifrave në këtë numër është 4, pra sepse kemi 4 shifra, ndërsa numri i vlerave pas presjes ose numri i shifrave pas presjes është 2. Dhe të njëjtën gjë mund ta vendosim këto, pra 4 presje 2 i kalojmë si argumenta, e bëjmë drop këtë table, e krijojmë sërish. Në qoftë se tentoni të insertoni një vlerë shumë të madhe, do të merrni një error që thot nuk mund të vendosni këtë vlerë sepse nuk plotson kushtin që pesha të jetë më e vogël se sa 10 në fuqi të dytë ose ndryshe 100. Pra, siç e shikoni nga formula që sapo përdorëm më lart, ne kemi 5 shifra, mirë po ne thamë që numri maksimal i shifrave është 4 dhe si rezultat nuk mund ta insertojmë këtë vlerë. Kur duam të vendosim këta dy argumenta, pra argumentin le të themi A dhe argumentin B, që mund të jenë dy numra të çfarëdoshëm, pozitiv kuptohet, duhet të kemi parasysh një gjë. Numri i dytë nuk mund të jetë asnjëherë më i madh se sa numri i parë, sepse numri i parë përcakton numrin maksimal të shifrave, ndërsa numri i dytë përcakton numrin e shifrave pas presjes. Pra nuk ka kuptim që të vendosim 5 shifra pas presjes nëse numri total i shifrave të lejuara është 4. Gjithashtu nëse kemi një kombinim dy numrash, ne
jemi të interesuar të gjejmë cila është vlera maksimale në vlerë absolute që mund të insertojmë në këtë kolon. Formula është e thjeshtë. Nëse argumenti i parë quhet A dhe le të themi argumenti i dytë quhet B, atëherë vlera maksimale e rrumbullakosur është 10 në fuqi A minus B. Pra në rastin ton do të ishte 10 në fuqi 4 minus 2, pra do të ishte 10 në fuqi të dytë që është e barabartë me 100. Në të njëjtën formë mund ta llogarisni kur vlerat e dhëna më lart janë të ndryshme. Për shembull, le të themi 5 me 3. Po të zbatojmë të njëjtën formulë, numri maksimal i rrumbullakosur do të ishte 10 në fuqi të 5 minus 3, që përsëri do të ishte 10 në fuqi të dytë, që në fund del 100. Le ta bëjmë drop të table dhe ta provojmë. Në qoftë se e krijoni këtë tabelë dhe tentoni të insertoni një vlerë më të madhe se sa 100, do të keni këtë errorin, pra që thot vlera maksimale e rrumbullakosur është 100. Mirë, po lind pyetja ku është ndryshimi midis kombinimit 5 dhe 3 dhe kombinimit 4 dhe 2, sepse siç e shikoni vlera maksimale në të dyja rastet është 100. Ndryshimi është që kombinimi 5 dhe 3 normalisht lejon që të vendosim 3 vlera pas presjes, ndërsa kombinimi 4-2 lejon që të vendosim 2 vlera pas presjes. Për shembull, në rastin aktual ne mund të vendosim 3 vlera pas presjes nëse dëshirojmë të bëjmë një gjë të tillë. Po të kthehemi sërish tek tabela, të dhënat e fundit, small serial, serial dhe big serial do i shikojmë në tutorialin e radhës, ndërsa të dhënat real dhe double precision janë të dhënat e cilat s'para do i përdorim dhe si rezultat nuk do i mbulojmë në këtë tutorial. Kjo është e gjitha çfarë kemi përgatitur në këtë tutorial, bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.